Значит, говорим ту. Какие же нам дедин та дата? Дата легалитети и кому ты покурат? Ну, кишан дарман тфлас до ИГСЛ, сепсин шады по прогадитур дум, после шкрова медетер, ну, парамец. Видите, это не шейн прошендейте протидилме, деша тем кэт. Шум vazhdo të tjerët histori e Shqipëris për gjithësi. Emi distyre historie të djatës e nacionalisti. Për triumfin e legalitetit, për ta ditur ju, që kontribute fillestare, ata që kanë ndihmuar në fushën e historiografisë, se lufta bëhet fushën e historiografisë, dhe ashtu si përpunohen opinionet nga historiografia, një ashtu mërdejkim edhe turma. Një ndimes modeste e kam dhënë unë, për herë parë, qështë 92. Por, punimin më të thellë, më të gjithanshëm, ka pikpamja politike, rarë politike, ka pikpamja nga gjitha pikpamet, në fushën e historiografisë, e ka bërë Abdi Balena. Tja dim këtë, nuk është tu, se kemi thyrë ndoshta, ndoshta skarë, s'ka të shurvet, por ti dim partën kush nga ka ndihmu, kush nga ka nëjtë afer, me si nga ka nëjtë... me pak fjallë, burë me nëzjo, në Shqipëri sot, i takoj ka pasë ati ishte president Balena. Nuk po i hyrë sa e punë. Kujtë vetë nuk e ne që i buhën. Mund gojnë shumë të tjerë si punë atë. Nuk të fatë hyrë sa e punë. Por, ne shanë që të diferencojnë me deja. Sepse, triumfi legaliteti është pikyqen në historiografi shqiptare dhe edhe në politologi shqiptare. Ashtë shëmbull, është i jashtë zakonshëm, i mrekullueshëm. Sepse Shqipëria vazhdon të notojë në pushtete, o thuj se ilegale, informale, jo në pushtete reale që bazohen në vullnetin e vërtet të popullit, në vullnetin e vërtet të zgjedhjeve. Shqipëria notojë në informalitet, në rëmbim, në grabitje, grabitje vote, grabitje politike, grabitje vlerash, grabitje qita për pamjet. Se ga vinë, tek vinë, me sa duket edhe ne kemi faj, që kemi popull pak si i rrët pamës. Duhet të mbledhim mëndjen vetë. Presim shpesh që të nabëjnë do kush. Që është vërteta, e gjitha ta që nabëjnë, na e aplikohen e shtramër. Vetë nuk kemi të zërë, ta i mbërojnë, të përpikirin të pakten, mos të shesim atë votë që kemi. Në kanë gjarë. Dhe, të kumruar për një jetësuri më të mbarë të shëmrapa, për shumë vjetë festa, për shumë vjetë përgjetojnë i triumfit legaliteti, ishka dha triumfon legaliteti në planin kopta.